Fare, amigo. Të thash që mu nuk ma kare kush është Kushtrimi, Qazimi, O mirë, mos e tjetri. thuaj më Allah, se e tjetër herë, mos e thuaj më Allah. Kur ta them prap, nuk më han kari kush është Kushtrimi, Qazimi, unë thash Pablo, shoku. Du të thush Pablo, ti thuj po jo, mos më futi Po në s'dua, Kushtrimi. s'do, s'më do, Ha, s'më do po, qefi të them Pablo, valla, nuk më do Ku ka qefi. Kushtrimi këtu? Unë po të them ty S'më do filan. qefi Allah, nuk më do qefi. Ik. Okej, pa, shaka, kaq. Për shumë e thjeshtë, unë s'thash ty për me emra tjerë, më jep opsione. Natë, profesor. Natë. Nada. Kot. Them kështu, them ashtu. Unë them, thuj këtë, ti thu mu them kështu, them ashtu. A se do futesh për me mua, ti, po. A i ka klevi se na rritë trapi, tani do futem me ty, unë ti sikur pa jena i... Kush je ti, vlla? Kush je ti që të Po ti futem? kush je ti, Allah, që më komandon mua, ti kush je ti? Kush më të komando ty? Ti, jo. Qa të komandova? Pse më thua mua ti të bëj këtë që dua, unë s'dua unë ta bëj atë. Po mos e bëj, vlla, qa ka? Po qa më thua më kundërvihesh mua tani ti? Më më Po ofendon. ti po kundërvihesh, vlla, ti po më thu mu kështu, jo po Se më futem. ofendon ti mua, Po vlla, hik, po vlla, mund hik edhe mos u fut më kurr, sa ta kesh jetën, hik. Ik, valla, më bovon, po, ik. Hik, anen. Na po Ik, gam ik, ti gam. me vrap, ik, mos me pas ande, ik. O, kleviso. Ik pra, vlla. Ik, o, se ti bën gabime, Allah, ti bën O, gabime dhe ik, o, pastaj. shok, pra, a the mos Po logjiko qa thua, logjiko qa thua, Allah. Ore, kush të logjikoj unë? Ti, Allah, se unë s'të ofendon ajri ty. Qa të Ti the mua ofendova? be, një sekond, ti më the mua be me Pablo. Po pra, E, unë s'ta ofendova Pablo. po qa më theti mu? Unë thash ta bëj me Kushtrim. Po Kushtrimi më është nuk një thash, njeri, nuk çka ma ku kari kush është Kushtrimi, unë du Pablon. unë. Ja, shko prap ti. Ore, shok, a e kupton o vlla, kush është Kushtrimi o vlla? Ti e ke Kushtrimin Ik se e ke imagjinat. blok, ik se e ke blok direkt, ik se e ke blok. Ik pra, haq. Ik. Qarkullo, na blok e ke dhe ti. Qarkullo ti, sa ta ik, ama. kesh jetën. Djali keq. Na të gati, na do me na vonë sedër ti. Na rrukaj, ti me gjithë Kushtrimin bashkë. Kushtrim. Unë them thy Pablo, ai thot Kushtrim. Unë ku e njoh Kushtrimin, në shok, ç'më intereson, unë them këtë valla. Ti do s'do, pse më jep opsione mu? Nuk e di e shok, po. Po ka të e për të na acaru. Shia e rop në dell. Me thënë të drejtën ai ka një gjë. Ai në qoftë se loja i ecën dhe live i ecën, Po ai vllai, nuk e po këtu kontrollon. s'është me të ecë, o dio, faleminderit. O vllai, këtu Jo, nuk jo. është me të ecë, o vllai. Unë them një opsion, ti thuj jo, po mos më jep më opsione, o vllai. Unë them këtë. Ore, a vere, gjej sekondën gjë. Ai nuk i kupton sa gjëra dhe sinqerisht ai ka nevojë ta lësh ja 3-4 ditë, pasandaj vjen prap vete. Po e vlla, po çka lidhje ka e pesë me të thonë Klevisi do ish ti me mu, qia motrën pjellë Klevisi ka qenë me 3 veta live. Më tregon mu Klevisi do ish ti me mu, qia rap pjellë. A kupton ti vlla ku ka arrit punë? Me të thonë Klevisi do ish ti me mu, po i ka shoku ani. Na tregoti do hy unë me ty. Ai Kush mendon, jam unë, ja, vlla? thot mi, o, Dola, thot mirë njëri unë. këtu Dani 93, o a ver. Dani 93 thot ai mendon thot se ju keni nevojë për atë. Po Klevisi nuk e di që ai shoku im karikoi 500 euro dhe gjuajti, kurse babalja karikoi 1500 që mori lojën tjetër. Klevisi nuk i di këto që ne karikuam me Jo, lekët si nuk i di tonë. Klevisi, i di shumë mirë Klevisi, o vlla, si nuk i di ka. Qa nga vjen Nuk i Klevisi? di ato, jo, si Nga vjen kupton ato. Klevisi, o vlla, nga vjen Klevisi, që si di. Klevisi thot kështu ore. Nga unë Klevisi bëj është, lekë, thot, ato Klevisi unë është më i lekë. Ja, zgjuti, aq si si valë di ka, i dhe di treni. shumë mirë Klevisi, jo shok. Me adresë. Po bën sikur se di, Tamam, ti me do të mbyll thush live. bën. Po, ju ta gjoj unë, se çaj ka një Klevisi. Ti do të thush Do vi do ta bën. gjoj unë. ore. Mund Ha? bëhesh puna vet, bën sikur s'di, po jo se s'di. O Nuk e profesor, di, Klevisi. të bësh sikur s'di është tjetër, të mos dish është tjetër, kupton? Po mirë se ju s'beni dënime, po miro ne paguajmë o çuna. Paguajmë. Ai thot edhe ti thot ai bën lekë si unë. Unë paguaj 500 euro, ti fiton 500 euro, bë kam me unë lekë si ty. Po të pak më macaron nervat. Pa jo, e bur tani kot në të na vë mos bë gabime, të na tregu gabimet ai. Sigur e shajta unë atë ofendova atë. Na trego gabimet, qia motrën pjellë me të bërë, me të vënë, me të bërë Klevisi si çun me rregulla. Na trego. Mos i komentoni gjëra çuna, jo familjen. Për Klevisin thoni çfarë doni, për familjen e Klevisit mos mos e prekni koment. Po, mos Familjen shani, jo. jo, mos shani asnjoni, jo shok. Ika Familjen jo. Ik se e ke bllok ti, se s'di unë me bo bllok, pra na ja, na bllok e ke edhe mos hajde më në komente të mia. fare. E ti mos shani asnjoni këtu, valla, kush sha bllok e keni. Familjen e Kush sha e keni Klevisit bllok? jo, çuna, po deshët. Po, Klevisi kush sha e keni personalisht bllok, më na rruni kajë, Jepni mendim, çfarë të doni ju se është mendimi i Po, se lirë. s'kam nevojë me Familjen do shajë. t'ju lutesha shumë, mos e Po. prekni. Por as Klevisin, as, as familjen, valla, s'keni punë me asnjëri këtu, valla. S'ka, unë unë merrem vesh vetë, valla, s'kam nevojë me të me të shajt me këtë. Jo, mo jo, s'është puna për të sharë, nuk po them unë. po. Jo, vlla, po tani vlla na ka caru, do hysh ti me mu i herë, Tani bën pak bllok, vollok. hiq bllokun, fut bllokun, ku Po ne të kena toleru i herë, dy herë, se hajtë Klevisi, hajtë të gjithë po jo të na bësh, tu me 3000 veta live, ti të na bësh si, si ka poshe. Budalla. Po ti Po këto çi me po mirë, ai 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 për pak dhe këto ditë këty. Ore, pozitiv rri vlla, se si kam hyn haka, si hyn haka, vlla. Po tani mos na, po si ka poshe, i shifsha motrën pjo, ne po të respektojmë, po bëjmë shaka, po rrim me ty, Po po çuna, komentoni pak kush e ka gabim në Edhe këtë ti mes. gjen sa dush si ne me hy, edhe ne gjejmë sa dush si ti. Nuk ja kena nevojë Ore! nga puna e tjetrit. Se cilin punë të vet, kaq. Po, o Aver, jo, jo, pyesim këta komentuesit, o çuna, Ore, e kush ka e shit ka ka poshin, gabim? edhe, e ka shit ka poshin, Ju pa na që ikë na çuna, shikoni, ti na kap ndiqni, gjasë valla. për atë. E ka e ka prek Kush e ka ka poshin, gabim? e ka shit, s'ta me ka shit. Komentoni kush e ka gabim, o shok. Po e kemi ne gabim, e kemi ne, vlla, triqem. Kush e ka gabim, o shok? Ja, re Klevis. Shikoj komentet, re. Klevis, shikoj komentet. Mos shiko vetëm që e thonë, kush bën dallavere. Shikoj komentet, e shoh. Se është e disa ta herë që e bëne, përsërite, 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 po na lodhër për kokë time. Ore, futemi për të, u futem për të shkarkuar nervat të Klevis. Për të kaluar kohën. Edhe Averi këtu pak a shumë të njëjtën gjë bën. ore. O vlla, ne futem me kalu kohën, me bona i gallat, me qesh, unë s'futem me të gjithë, o vllai. Unë s'futem me të gjithë, o vllai, unë edhe kur futem me tjerë rri s'flas, o vllai, s'bëj gallata siç bëj me ju, rri, se them o vllai, do thot nai llaf na njoni, do do marr veten qaf. Edhe prandaj rri larg shumë shumicës njerëzve. Se s'kam nerva unë me shku me me ju shirot miletit nëpër shtëpia, se kam hallet e mia, o vlla. As nuk të shaj, as nuk të ofendoj, as nuk ta prek familjen, as i gjë. Po unë s'jam tip që të rrit merre me mile me TikTok, valla, se kena halle tjera sa të dush. Kena sa të dush halle, valla, me unë. Ose, TikTokun e kena anti-stres. Nuk e kena as me shajt njëri, as me u bo gangster në TikTok, as i dhe gjë TikTokun e kena thjesht për gallat, me shty kohën, kaq. Sigura, Laç. ke bo stërvitje sot? Shpatlla eme, shpatlla eme. Çe e du bo? Profesor, që bune? Ishe ja, rima manë këtu. Luftë për shqyrkon TikTok. Jo 2000 veta live, a keni bone gjë? Desh goditi Klevisi i Olsi. Ja, e po sa djali mirë ke vizi e burr. Po them desh e goditi ai thot, isha unë këtu apo ishe ti? Olsi, Olsi të kapet me mua që s'di boks, po me boksierat si ka shanse. Vendi keni kujdes se do të godasi. Se më ka thënë që me ata me bark nuk merrem, më ka thënë merrem me ata që nuk kanë bark. Kështu që provat i ka dhënë ai, mos mos Janë mendo se tjarë. s'janë dhe prova. Janë të ardhë telefonatat, mesazhet. Pro, i shkruan Klevisi tani aty, po jo po çfarë kishe, po jo s'ta pata kështu e, pse më bëre blok ti mua e, unë nuk e kisha ashtu atë te live-i. Kështu. Aman e bërë, mua bet kalamajsh. Do rrit merrem unë. Jo e lagu, jo se lagu. Jo, kështu, unë i them kështu, ti më thu mu kështu, ti më thu mu pse më thu kështu, po ta them o vlla, unë ta them prap. Unë s'bëj gabim. Unë po të them o shok, thuj 5 herë Laçani, ti më thu mu Fisteku, po që duhet mu me Fisteku, vlla Laçani. Jo po thuj, po s'ma ka e vlla për tjetrin. Unë du katër shok. A ishte dënimi ashtu? Po, vlla, unë du katër E shok. ngre presionin ti po lëre të muhabet. Po qa presioni, o profesor, se për kokë çunit, jo, Klevisi s'ka lidhje presioni, po vetëm Zoti mund të bëj presion. mu. Vetëm Zoti t'i them më fal. Se unë e di që nxjerr nga goja, dhe atë që nxjerr nga goja i shkoj deri. Ha, ha, përgjigju Kle... Përgjigju Klevisit, përgjigju. Por i bin, i bin njerëzit të tjerë se mos i rrot kaj, si dhe mirë, të që. Qa keti me këto punë. Unë dy gjana Olsit si shok ja kam thonë. Me boksira dhe me FBI-n mos u kap.